në pension në një moshë prej 61 vjeç e 8 muaj. Tani është perceptimi im apo në të gjithë botën njerëzit mezi e presin Po e presin sepse kanë një pension të sigurt. Ndërkohë këtu në Shqipëri është krejt e kundërta. Shpresojnë të zgjaten sa më shumë vitet e punës në mënyrë që të përfitojnë. Edhe sa mos të folë për meshkujt që është një shkallë më e lartë mund të themi, është një moshë më e lartë, është konkretisht është 65 vjeç. 65. Pra 61 ishte për grat. Grat, okay. Po kanë ndërkohë meshkujt në vendin Europë për meshkujt për meshkujt derisa të arrihet ajo pjesa e barazimit. Dhe mendohet që pse jo të afrohet pak më shumë, por gjithsesi duhet parë me kujdes, pasi jemi pra të ajo skeme kolapsit. Kemi qenë në studio dhe kemi diskutuar her pasere që për shkak mungesës forcës punës, shumë pensionist janë këthyrë në punë. Atë datë edhe unë fikë, sepse kemi bënë rekë të shumështesh. Ma ishte dhe një thirje, mund të themi e kryeministrit Rama, në konferencat e fundit që ka zhvilluar, i cili tha, këtë thirrje bëri edhe mësuesve. Rikthehuni mësues pensionist pasi paga mesatare ne po e synojmë në 900 euro, po pse jo dhe ju të riktheni dhe të punoni part-time, duke marrë parasysh edhe moshën e tyre për të mos i lodhur, mund të themi nga ana tjetër. Është mbase një tundim, por duke parë edhe sistemin e arsimit qoftë para universitar, por dhe universitar është pra ato pensione që janë, është vetëmja mënyrë për të mbajtur punën sa më gjatë, për të punuar, sepse shpeshherë aq më tepër pastaj edhe me këtë boshllokun e madh, nuk gjenden profesionist, ka shumë probleme për të mbushur shumë boshllëqe në këtë aspekt, kështu që ata që kanë më tepër përvojë, edhe pse kanë dalë në pension, e shohin si një rrugë shumë të mirë, sepse shtojnë të ardhurat e tyre, ëh. Ishte edhe një nga ekspertët që diskutojmë skemën e pensioneve, kishe disa sugjerime interesante përveç pjesës që mendohet, si që i thamë, disa nga faktorët në sipër. Dhe ishin dy sugjerime. Pse jo të vendoset pensioni privat i detyruar, i cili nuk ekziston. Privat i detyruar. Privat i detyruar. Që të tani është gjyqtar, apo e nuk ka bëjë? Po, që do të thotë, një qytetar, deri më tani shkon, depoziton një sasi të konsiderueshme parash në këto fonde private, dhe e di që në një periudhë të jetës së tij, ai mund t'i tërheqë për nevojat që ka, apo mund t'a ketë mujore, apo t'a tërheqë në momentin që do. Dhe pse jo të bëhet e detyruar për qytetarët, po nuk e dim sa mund të realizohet pasi duke marrë parasysh këto pensione që ne thamë që si janë, duke marrë parasysh kostot e jetesës që kanë qytetarët shqiptarë, sa do i ndihmonte, apo sa do i vështirësonte të paguanin, edhe një pension tjetër shtes mund të themi nga ana tjetër. Dhe pse jo të ishte edhe pensioni 13 thuhet. Pensioni 13? Pensioni 13 sugjerohet nga si paga e 13. Që si e këtë kur. Që le ta themi, paga 13 për ne është një vizion, që është një koncept, po që asnjëri janë shumë të rrallë, shumë të rrallë. Do i gëzonte shumë ata pensionistë të cilët përveç se presin atë bonusin e fund vitit, i cili është prej 5000 lekë të reja, pse jo të kishin një pagë të 13 dhe do ndiheshin vërtet shumë mirë. Mi le ta themi që çështja e